ku shkon? Pse nxiton? Je bërvon? Valentina, a më dëgjon? Jo, nuk jam von dhe s'po nxitoj, udhën mirë po e shikoj. Moj, po un po të shoh, ti po nxiton. Për ku kështu? Je bërvon? Hej, a më dëgjon? Po pra, po të dëgjoj. Jam okay, nuk më bëvon. Çdo gjë në rregull, nuk e shikon. E mirë, më falë që të thash, besoj se më kupton. Okej, të kuptova, ari e qetë, se bol të dëgjova. Me vërteke, më falë që të fola, bëj si shti vetë. Edhe vazhdoj me disa poezitë tjera, kjo ishte më tepër si për pak humor, po ju sjell dhe disa krimet të tjera, dritë. Ujrat e pastër gurgullojnë nga malet, fluturat në lëndina nga dal heqin valen, valen e gëzimit të paqes dhe hjeshis, në gjirin e natyrës i këndojnë bukuris. Qielli lumturohet nga kjo bukuri, grincat e kristalta i dërgojnë për sëri. Natyra e gëzuar qeshe dhe lodron, zojsht lart në pem me ëmbëlsi vështron. Oh, paqe e hareshme dhe ti o gëzimi lartë, sili njerëzimi dritën të ndë të artë, silja me shumicë dritë të bëhet kudo, natyra të gëzoj dhe njerëzit bashmeton. Ndje erë në fytyrën time, zemra më mbushet plot me lumturi, ngrej sytë lartë atje nga lartë nga qieli dhe them, falemderit o Zotë që më mbush me gëzim. Të falem ty o Zoti mirë, që më kupton dhe më beson, shpirtin ma ruan të pastër të dlirë, në ullë të drejta gjithmonë më qonë, ti e ushqimi shpirtit tim, ndaj këto varë që ty ti kushtoj, ti e si fladi plot me freski, ndaj shpirti im për ty këndon. Të falem ty o Zoti mirë, se je qëllim jetë dhe shpres, ti e mendimi më i arirë, je ka që dashur edhe i drejtë. Unë nuk të shoh, por të ndjej shumë, brenda në gjoks, në shpirtin tim, fjalët për ty më rjedhin si lumë, se sa të dua, ti e di mirë. Çdo herë që zgjohem në mëngjes, unë i them jetës mirë mëngjes, dhe më besoni, ajo ma kthen, ditë shumë të mirë dhe ti të kesh, dhe e ci gjatë ditës në udhën time, me timbrin e jetës në vesh, dhe zemra bëhet mal me gëzime, më besoni, është e vërtet. Sa herë që kaloj udhës time, gjithmonë shon natyrën, ajo më mbrekullon në çdo stin, si në dimër, verë, vjesht apo pranverë, gëzimi asnjëherë nuk shteron, a i gërshetohet me natyrën dhe ka një nuancë gati magjike që më mbrekullon. Flisja një ditë me pranverën dhe unë po i thoja, ti e stina e gjallërisë, kurse dimri është stina e vetmisë. Ajo më dëgjoj dhe me busqeshje më ktheu, çdo stin muj Valentin ka bukurinë e saj, pranda janë katër dhe vinë me nga dalë, nuk shau dhe nuk mburi pranvera e mirë, as një stin, po për mua pranvera ngelet stina e florindë. Unë dhe natyra jemi në një mendje të dyja, kur unë qesh dhe këndoj, ajo nga pas vazhdonë, më do natyra më do, se dhe unë e dua njësoj, është vërtet një mbrekulli dhe unë përpiqem t'i ngjasoj. Paraj sa është brenda nesh, mos e kërkoni gjëti u atë, leta të gjoj kush ka vesh, ajo na thëret me më të ëmblin zë. Paraj sa është drita në shpirtin ton, ajo që të jep ndriçimin më të mirë, ajo që me durim të mëson, ajo që ka aromën më të dlirë. Unë marë pjesë në gostin e djelit, a i mëfton për herë, sholën dinat plot me lule, malet, fushat, për e të sofrës e djelit, shende verë. Aty bëjmë bilancet e ditës, diskutohet dhe qeshet madje shumë. Djeli na mbledh të gjithë në një sofër, e di si ndihem, ndihem si një flutur fatlume. Kur flet mali, djeli dëgjon,
fjalën e ti e respekton. Madje, dëgjon me përulësi edhe flutrën e vogël aty për briti. Dhe, kur marë pjesë në gostin e djelit, shpirti ripërtërijet dhe ndihem si fëmi. E dua pasërtin, e dua dhe qilë tërsin. Gjë që të mirë, gjej përëth ti. Marë një malë e ndaj në pjesë, marë një qilë dhe bëj fole. Ndez një shpresë, ja atje tej, këto bëj unë çdo herë. Fryhen lumejnët, mërzitet qielli, kërcasin pemët, tkurret dielli, qajnë lëndinat, fshien sorkalet, flutrat heshtin, humbin shtojzovalet, kur vjen errësira. Një dritë qiellore, kur pash dritën e qiellit që zbriti në tokë, shpirti më mbush me një gëzim që nuk ua tregoj dot. Ishte si të them, si më e mira erë. Kjo që po tregoj është e vërtet dhe nuk i njej. Është një lloj drite speciale, e paqtë, e ëmbël, dinjitoze si mali i lartë. Për një herë e mora dhe futa në gji. Aty do ta mbaj sot e për gjithnjë. Dhe jeni kurioz të dini se ç'drit kam unë në gji. Ja, po mundohem t'ua shpjegoj pak tani. Është drita që sillet mbush me gëzim, është era e malit që qesh si fëmijë, është vetë çiltërsia e diellit të bukur dhe gazmor, është drita e dashurisë së pastër për gjithmonë, e nuk ka të bëjë me lumin njerëzor, e lum kush e kap dhe fort e shtrëngon, këtë dritën qiellore që vetë shpirtin ta ndriçon. Kur shoh qiellin, humbas në mrekullinë e tij, po jo kur jam që ngas makinën, sigurisht. E çfarë mbrekullie na ofron, sepse kur ngas makina normalisht shikoj rrugën përpara. Pra edhe njëherë poezia, mos humbasim nga këto gjëra. Kur shoh qiellin, humbas në mbrekullinë e tij. E çfarë mbrekullie na ofron? Yje të rrec, hëna lozonjare dhe dielli që aq shumë na gëzon. Humbas në hapësirën qiellore dhe haroi për atë ul një çast syt poshtë, por edhe kur vjen ai moment, mbrekullohem edhe nga ato që poshtë shoh. Oh, janë lulet, shtoka e njo me lagur, nga shiu vjeshtak, është zogu mbi pem, dhe më tejmi i vogli trumcak. Janë bledët puntore, që marin nektarin dhe pjalmin e luleve, janë fushat dhe bregoret, që të shplodhin me ajrin e tyre. Ngre kokën lart nga qieli, pastaj e ullë sërish posht, harojt i shoj njerëzit, ose ndoshta i kam parë bol. Diçka dhe për dashurin. Dashuria është një ndjenjë pastër, ajo është dhuratë e qiellit, është si reja, si rufeja, është si dimri, si rokeja. Dashuria është një dhimbje, dashuria është një forcë, dashuria si një mosh. Pa dashuri, s'ka botë. Kjo poezia tani është një frymëzim nga një krijim i Dritrojit, Dritroa Gollit, paka... Kur e kam lexuar direkt, unë e bëra në një version, domethënë. Ç'të bësh? Ditoje ka tjetër, unë e kam në prizëm tjetër. Ç'të bësh? Ç'të bësh kur sheh që një popull vdes pak e nga pak? Ç'të bësh kur ndjen që antivlera bën dasëm për qark? Ç'të bësh atë bësh me të pangopurit dështak, që dredhin zinxhirët, ja, tek amali i lartë. Kur dielli humbet dhe nata zë vend, ç'të bësh vallë, ç'të bësh këtu me këtë vend? Dhe po e mbyll me këtët fundit. Toka ime artë. Shumë vargje i kam krijuar Shqipërisë, tokës, Shqipërisë të botojnë së shpejti. Do të botojnë dhe vazhdim, por gjithsesi le ta mbyllim të cikël poetik të shëshuruar nga imazhi me makinë me toka ime artë. Toka ime artë, florije, thesar, për ty këndoj naimi, vargje, thuri, qajupi, astrenje të tjerë, të deshën rilindësi, të deshën, dashurin këtu e gjetën, ata e të tjerë më pas, mbetën për herë të lidhur me ty, toka i me artë, flori, thesar. Sa herë që largohem nga dhe ujtë, ndihë herën tënde të mirë, ndihë më të mblit sytë tu, sa e pastër, sa e ëmbël, je bekim ti tokë, je ëndër, një ëndër kaq e bukur, je si nuse, je si flutur, kur ngjitem kodrave për pjetë, shoh të ëmbël ti në timin qytet, kur sytë më ven poshtë, shoh tokën, ajo më mban kaq ngroftë, je kaq e mirë moj toka ime, atë dheu im i sfilitur ndër gjëmime. Ti mbahesh kaq i bukur, je kaq krenar. Edhe pse disa gjëmba kërkojnë të të varen si margaritar, por ndërkohë arrit të shohë esencën tënde të rrallë. Është dhe ka një emër, dashuri e bardhë.